Të nderuar televizikues, përshëndetje dhe mirë se vini në emisionin Express për ditën e sotme. Do të flasim për protestën e një dite më parë të Partisë Demokratike dhe opozitës në rrugët e Tiranës dhe me mua në studio është bashkuar opinionisti zoti Mentor Kikia. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Faleminderit që pranuat ftesën zoti Kikia, po si do ta shohim enis nga pjesëmarrja? Gjithmonë diskutojmë mbi pjesëmarrjen e një protest. Kishte protesta e djeshme pjesëmarrje? Patyshim pjesëmarrja në një protestë është domethënëse sepse pjesëmarrja tregon forcën e një proteste në fund. Edhe pse protesta ka vlerë kur bëhet edhe nga një individ vetëm apo një grup i vogël, gjithsesi në protestat politike me kauza madhore siç është ajo e opozitës, pjesëmarrja është një tregues shumë i rëndësishëm. Shifrat janë gjithmonë të pasaktë në të tilla angazhime masive. Gjithmonë kundërshtarët janë të prirur të minimizojnë pjesëmarrjen, organizatorët ta shumë fishojnë atë. Megjithatë, me atë syrin e lirë, besoj që protesta kishte mjaftueshëm njerëz për ta konsideruar një lëvizje të rëndësishme politike të opozitës. Pastaj shndrimi i saj në një institucion, pasi në fund protesta për mua nuk është thjesht një shfryrje dufje, një grupi njerëzish në raport me një çështje të caktuar apo me një pakënaqësi të caktuar, por është një institucion ku qytetarët që nuk kanë mundësi për ta thënë fjalën e tyre në mënyra të tjera, gjejnë rrugën për ta thënë atë. Pra për ta shndërruar në institucion, protesta duhet të jetë shumë më shumë sesa një angazhim, pasi në mënyrë të vazhdueshme në protestat e kemi parë 2-3 orë një herë në 5-6 muaj, ku partitë politike, në rastin konkret opozitat, i bëjnë ato, i organizojnë ato për të demonstruar forcën, për të deklaruar mbështetjen që kanë tek qytetarët dhe për të ushtruar presion mbi qeveritë. Por gjithsesi mendoj që presioni nuk mund të ushtrohet me një herë të vetme. Po e arriti qëllimin e objektivit që i vun vetes mos bindjes civile minimalisht, se nuk po flas për qeverinë teknike që është një nga qëllimet madhore të opozitës paktën deri në zgjedhje. Po mos bindja civile u reflektua dje? Shikon, mendoj që këtu nuk është se ka një gabim në terminologji, në përkufizimin e asaj të djeshme si mos bindje civile. Ajo djeshme është një protest. Mos bindje civile është tjetër gjë. Mos bindje civile dihet është kur qytetarët refuzojnë t'i binden shtetit të tyre. Pra, unë nuk paguaj taksat, nuk i bindem një urdhri, nuk respektoj një vendim, pra nuk njoh shtetin tim si tutor mbi shoqërinë. Kjo është mosbindje civile. Ndërsa të dalësh në rrugë, të protestosh, të gjuash me gur, me zjarr mbi institucionet, është thjesht protest. Por nuk ishte një lajthitje në përkufizim. Drejtuesit e Partisë Demokratike e përmendën në mënyrë të vazhdueshme disa herë rresht në prezantimet e tyre publike, në deklarimet e tyre publike pas protestës, që kjo ishte një mosbindje civile, një mosbindje civile që do vazhdoj. Kështu që do duhet pritur për të parë se çfarë kanë parasysh demokratët tashmë me mosbindjen civile, duke saksuar edhe një herë që ajo dëshmia nuk ishte një mosbindje civile. Ajo ishte një protestë agresive, sepse si e tillë ishte programuar. Për çështjen e arritjes së objektivit, pastaj objektivi i qeverisë teknike është patyshim një objektiv madhor politik, pasi nuk bëhet fjalë thjesht për të dorëhequr një ministër apo për të zvendësuar një pjesë të drejtuesve të lartë në qeveri. Ata kërkojnë qeveri pa Edi Ramën. Qeveria teknike në fakt nuk është një qeveri ku marrin pjesë të gjitha palët, sepse kjo është bashkëqeverisje. Dhe Shqipëria ka patur dy eksperienca të tilla, ka qenë ajo e pajtimit kombëtar ku për shkak të situatës krijuar të gjitha palët politike vendosën të marrin përsipër përgjegjësitë dhe u përfaqësuan një qeveri me nga një ministër apo nivele të tjera administrative. Ka qenë dhe ajo e 2017-s ku sërish ishte një bashkëqeverisje, pra nuk ishte një qeveri teknike. Qeveria teknike që supozohet për zgjedhjet është një qeveri jashtë partiake, është si pas modelit Macedonas, ku
qeveria të... Edhe aty, më duhet të korrigjoj, modeli Maqedonas me Talat Xhaferin, kryeministër, nuk ka më jashtë partijake. Ajo bëhet për qetësuar gjakrat nacionalistë. Të paktën, ajo që synojnë, apo që ka në mënd demokratët këtu në Tiran, është një qeveri pa PD-n dhe PS-n, një qeveri që të mos ketë kompetenca të bëj investime, të shpërndaj financa, të shmanget përdorimi që e aseteve qeverisë në mëzjede. Marë njerëz në punë, të heqë njerëz nga punë, atjera, atjera, për të ketë si mision vetëm përgatitjen dhe menaxhimin e zgjedhjeve. Si pas tyre, kjo do të t'i heqë qeverisë nga dora administratën publike që ta përdorë për fushatën e saj elektorale, t'i heqë financat publike që t'i përdorë për të dhënë shpërblime pensionistëve apo për të bërë ofertat të tjera financiare që mund të joshin apo mund të devijojnë votën. Pra, ky është qëllimi për të arritur në qeverinë teknike. Por, nëse kjo do të shkohet, pra, nëse do të arrihet ky... Kjo duhet pranohet nga Edi Rama në atë parë? Pa dyshim, sepse ajo është shumica. Se ne, unë dhe ju mund duham shumë gjëra, po? Ajo është shumica dhe pa konsensusin e shumicës ajo nuk arrihet. Por po them që është një zhvillim shumë rëndësishëm politik, sepse nuk është që do të realizohet vetëm për këtë proces gjedhor. Qëllimi është për të krijuar një tradit politike, një precedent që të përsëritet para çdo procesi zgjedhor, pasi kjo do të çonte në rritjen edhe të besimit të procesi zgjedhor. Pasi ne jemi dëshmitar se si humsi asnjëherë nuk i pranon zgjedhjet, gjithmonë ka argumenta për të dyshuar, gjithmonë ka pretendime për të denoncuar, për të kërkuar rinumërime, ne kemi qenë dëshmitar se si në bulevard i kanë ngritur herë tendat njëra palë dhe herë tjetra. Besimi mes palëve mungon totalisht. Besimi mes palëve, por edhe tek institucioni menaxherial i zgjedhjeve, siç është Komisioni Qendror. Ndaj ata që mgulin tek kjo qeveri teknike. Por deri tani nuk ka asnjë shenjë që socialistët majoranca pra të mund të lëshojë në këtë drejtim. Por duhet pritet nëse instrumenti i zgjedhur nga opozita, pra protesta, do të jetë në gjendje të imponohet, pra të prodhojë aq presion sa ta... Rama sot e ka injoruar, ka heshtur. Berisha ka heshtur mbrëm, ka folur sot dhe i pyetur nga Radio Televizion Shqiptar, ka thënë që nuk do të ketë bojkot të zgjedhjeve edhe nëse qeveria teknike nuk pranohet, por do të ketë sensibilizim deri atëherë të ndërkombëtarëve për të njohur se me atë çfarë po ndodh sipas tij me narkoshtetin këtu. Tani ku do dal me këtë se ka marrë një sinjal që nuk e donte Berisha nga protesta dje? Tani unë besoj që nga protesta dje opozita ka marrë sinjalet e vetat. Unë besoj që pjesëmarrja ishte një nga sinjalet. Unë thash pak më parë që pjesëmarrja ishte mjaftueshëm për të konsideruar një faktor, por gjithsesi duke patur parasysh qëllimin, se ku duhet dalin, dhe tjetra duke patur parasysh një lloj pakënaqësie që sondazhet vërejnë, komunikimet në rrjetet sociale vërejnë, pra një lloj pakënaqësie masive ndaj qeverisë, kjo nuk përkthehet në mbështetje ndaj opozitës. Se pati nga ata që e quajnë mosbindje civile e PD-s ndaj Berishës. Unë besoj që Berisha ka kuptuar këtu që jo të gjithë ata që nuk mbështesin qeverin, mbështesin atë dhe partinë demokratike. Kështu që edhe entuziazmi i tij nuk ishte ai që mund të pritej. Për këtë duhet jemi absolutisht realistë dhe besoj edhe vetë brenda Partisë Demokratike kanë kuptuar që sado që të ketë pakënaqësi në masë, ka një barrierë aty që në një farë mënyrë pengon pjesën masive, nuk po flas për militantët të cilët janë të gatshëm të mbështesin në çdo kohë, këdo që të jetë në krye të Partisë Demokratike, por një kategori tjetër njerëzish të cilët mund të jenë të bindur apo të mendimit që qeveria duhet të ndryshoj, por nuk janë të bindur që kush duhet vi, apo kush është kandidati që duhet të zëvendësoj, apo kush jetë kryeministri. Ose nuk duan Berishën, për të qenë sinqert. Dhe, kjo kategori nuk mbështet Berishën, dhe kjo krijon atë hendekun e një mbështetje e masive, sepse në fund, qeveri jetë gjata, rëzohen apo bien nga pushteti me votë
masive. Dhe vota masive ndëshkon edhe qeverit autoritariste, sa do autoritariste tjetin qeveri, sa do ta ketë edhe margjin e manipulimit apo të vjedhjes së votës, nëse ka apo vot, të shfrytëzimit të beburimeve etj. Nëse ka një vot masive, atëherë ajo e mund të gjithë këtë koeficient dhe e rrëzon. Por kjo vot nuk shikohet që të jetë në mbështetje të Partisë Demokratike, sepse unë nuk e shikoj të jetë në mbështetje të kandidaturës së zotit Berisha për kryeministër. Dhe kjo mund të jetë një nga dilemat. Këtë ai e ka shmangur, po a do jenë gjendje PD-ja të prodhojë një un kam përshtypjen që është vonë. Berisha mund të kishte një shans të madh për ta çliruar Partinë Demokratike nga problemet e tij personale, me atë kuvendin famshëm të stadiumit. Ai mund të ishte tërhequr dhe mund të kishte lejuar një garë brenda Partisë Demokratike dhe sot mund të ishte krijuar një leadership i ri, sepse në fund kryetarët e partive nuk kanë licencë. Ata janë politikanë që kanë ambicie për karrierë, kanë ego, provohen, hidhen në fush, garojnë, humbin, ngrihen prapë, ecin e kështu me radhë. Po, deri më sot vetëm një të tillë kemi parë, Fatosnanon në 2005, se të tjerët janë aty. Pikërisht. Nga president në president në... Thjesht qarkullojnë, rrotullohen... Ose kanë ndryshuar logoja partisë, ose... Berisha pra gjyrat... nuk u tërhojë dhe nuk e la Partinë Demokratike që të kishte lindur dhe të kishte rritur një leadership të ri, dhe sot unë mendoj që do të ishte një realitet tjetër politik në kampin opozitar. Nuk do kishte barriera edhe nga ndërkombëtarët për ta mbështetur, nuk do kishte barriera edhe nga qytetarët të cilët mendojnë qoftë edhe për për pro-amerikanizmin tonë. Patyshim, që pushteti duhet ndroj, por të largosh një kryeministër tre mandatësh për të sjell një tjetër katër mandatësh, kjo besoj që do të jetë ngërçi i madh i zgjedhjeve shqiptare në 2025-ën, dhe kjo besoj që mund të jetë edhe ajo pengesa e madhe për të nxjerrë njerëz masivisht në rrugë, siç ishte edhe për protesta e mbrëmshme. Ndaj edhe Berisha thash nuk ishte shumë entuziast, por mbi të gjitha ata janë treguar të kujdesshëm që të shmangin çdo lloj ideje që opozita mund t'i bojkotojë zgjedhjet, edhe pse vazhdojnë të deklarojnë në mënyrë të prerë që me Edi Rama nuk ka zgjedhje, me Edi Rama nuk shkohet zgjedhje, sepse ne do vazhdojmë të kërkojmë qeverinë teknike si e vetmja alternative etj. Sërish, Berisha i ka mbyllur dyert të çdo lloj mundësie për të bojkotuar zgjedhjet. Zgjedhjet mund mos i bojkotoj, po a mund të ketë për shembull aksione në ditën e zgjedhjeve për të tërheqë komisionerë që janë provuar, janë treguar gjitha këtu dhe ai thotë në atë ditë që do jenë që unë nuk i bojkotova, po u detyrova se ndodhi kjo apo jo. Po e marr, po e hamendsoj, po për të ardhur deri te dita e zgjedhjeve. Sa mundësi ka kjo Parti Demokratike, po edhe ato që po ngrihen apo po dalin si satelit jashtë saj, të krijojnë frymë në opozitë? E kanë provuar shumë jashtë PD-s, por nuk ja kanë dalë. Shiko, në Shqipëri nuk është se s'ka patur përpjekje për parti të reja, për kundrazi. Ka patur edhe ka kaq shumë parti, por nuk kanë ngjitur, sepse duam apo s'duam ne, Shqipëria është një realitet politik i kufizuar, është një shoqëri e vogël, numër votuesish që vjen duke u tkurrur, numër votuesish që vjen duke u rritur në mosh. Ne as me Kosovën se krahasojmë dot, se pati një realitet të ri politik në Kosovë, vetëvendosja dhe ja ku janë sot. Po as me atë nuk jemi në krahasim. Sot pjesa më e madhe e votuesve në Shqipëri janë pensionistë. Dhe ky është një realitet që dëmton qasjet e reja politike, sepse duam apo s'duam ne, njerëz të vjetër në mosh janë më konservatorë dhe janë më tradicionalistë, janë besnik partive që kanë krijuar bindje të gjatë gjithë jetës tyre. Por edhe legjislacioni ka dëmtuar rritjen e partive të reja, sepse në fund një parti rritet nëse futet në parlament, aty pastaj bën jetë politike më aktive, por ka patur për hir të vërtetës edhe abuzime dhe shpërdorime të nevojës së qytetarëve për të mbështetur prurjet e reja politike, ku nuk kanë munguar parti një përdorimshe, të cilat
janë lindur me interesa të caktuara ekonomike, kanë shërbyer njerëz apo tjetër spal duke gryer vota sa për të dëmtuar kundërshtarin apo për të lehtësuar fitoren rivalit. Dhe më pas janë zhdukur. Përpasoj edhe qasjet e reja, apo prurjet e reja politike, para ju kohën me kë është, kush është pas ti, kush e financion, dhe po të shikojmë, partitë e reja janë gjithmonë të mbushura me këto teori të konspiracionit për originën e tyre. Po partitë, po edhe lëvizje qytetare, të shoqërisë civile e kanë të vështirë të se ju e njëni mirë fushën me dhe me që jemi këtu. Të gjithë i nënshtrohen po këti parajykimi, sepse njerëzit kanë qenë gjithmonë të zhgënyer edhe nga iniciativat e reja, dhe sot gjëja parë që bëjnë, mendojnë që gjithkush që del dhe mbron dikë, apo akuzon dikë, ky është i paguar, ky ka interesa, pa kush është i prirur të besoj që ka idealizma sot, sepse është infektuar mjedisi politik, mjedisi social, shoqëror, ekonomik në atë farfeje, sa që zorë se gjenë njerëz që edhe nëse janë realisht idealist, të kenë kurajën për të shprehë këto idealizëm dhe të ekspozojnë atë publikisht për të shërbyer. A ka të bëjë mjedisi ku këto rriten, sepse po të shohësh, do shkojmë deri në zgjedhjet 2025 me këtë destruktivitet po e quaj, po e lë. A është destruktivitet apo jo? Gjysma e grupit parlamentar të opozitës është e përjashtuar, se nuk funksionon më as parlamentin këtë mënyrë. Duhet që duke çuar edhe duke tendosur gjithnjë më shumë, duhet që edhe majoranca të ulet të mendojë diçka, se si do bëj, se si do shkojë në zgjedhje me këtë lloj klime apo çuaj? Jo, klima është absolutisht e papranueshme. Jemi 2024, jemi çelim për 10 ditë screening, klasterin e parë. Tërësisht e papranueshme për një prag viti zgjedhor, një mjedis politik shumë agresiv, një parlament jo funksional, dhe jo vetëm jo funksional, por në qendër të një debati dhe sherri politik me gjysmën e opozitës të përjashtuar dhe me deputetet e saj të cilët nga jashtë derës prodhojnë ato skena që i pam në seancën e të ejtes. Ky lloj mjedisi, normalisht që edhe shoqërisë në tërsi i aprish shijen politike dhe në fund të shkosh të votosh në vend që të zgjedhësh njërin prej apo një nga alternativat, shumë njerëz mund të jenë më të prirur të thonë që s'ia vlen fare më marrë me këtë klasë politike. Kështu që unë besoj që palët do duhet në mënyrë të domosdoshme, përveç se të ulin edhe ta vetë kuptojnë që interesi i tyre do jetë qetësimi i situatës, por varet se me çfarë kostosh dhe me çfarë çmimi do të shkohet tek qetësimi i situatës, kur opozita në mënyrë absolute është me kërkesën e qeverisë teknike dhe nuk negocion. Nga ana tjetër nuk mund ta vësh edhe me shpatulla pas murit në farë mënyrë me këtë lloj ultimatumi shumicën, sepse është legjitime në atë që po bën, nuk askush tash nuk se ndodh një precedent pastaj që çdo vit para zgjedhor të ngrihet ai pa marrë parasysh se kush është në opozit të kërkojë qeveri teknike, në një kohë që si takon. Ose duhet ta sankcionojnë më njëherë pas zgjedhjeve me ligj. Dhe ta dinë që mbas 4 vjetës do këtë qeveri teknike në zjedhë. Duke parë modelin Maqedonas, qeveria teknike nuk lindi si pasoj e nevojës për të zgjidhur një ngërç të momentit. Lindi si pasoj e nevojës për të qetësuar një krizë politike të vazhdueshme. U vranë në parlament, ha? Pikërisht. U gjakosën për të mos tonë, për u rrezikua jetë. Ne kemi dëshmuar një krizë të vazhdueshme politike e cila para çdo procesi zgjedhor kërkon me domos ndërhyrjen e faktorit ndërkombëtar për të ulur palët, për të nënshkruar marrëveshje, për të miratuar kode, për të arritur dakordësira për KQZ-n, ndarjen e komisioneve etj. Pra, histori që është bërë gangren dhe arsye për ta bërë këtë gjë ka, por kjo gjë nuk di nëse do duhet të bëhet duke u sankcionuar në kushtetut për një periudhë të pacaktuar kohore, sepse nuk ka vlerë për të bërë vetëm për një proces zgjedhor. Po s'ka as kuptim se nëse ti në 2030-ën pretendon të futesh në Bashkimin Evropian dhe nga ana tjetër të sankcionosh në kushtetut që sa herë të kesh zgjedhje, kesh qeveri teknike, nuk di të ketë qeveri teknike në një vend Bashkimit Evropian sa herë ka zgjedhje.
Se ka... ka... Shikosh, situata është absurde nga do që ta... Sdi nga ta zësh. Ta rotullosh, por ajo që është reale, ajo që është e vërtet, asot është që ne kemi një midis politik shumë konfliktual, kemi një mekanizm zgjedhor të papesushëm, kemi partit politike që nuk kanë besim as tek njëra tjetra dhe as tek institucionet që merren me menaxhimin e zgjedhjeve, kemi një proces zgjedhor që është i paragjykuar që tani, që sot, që madje edhe ai që ka prodhuar këtë shumicë është i sulmuar, ëh, se dhe, janë vjedhur zgjedhjet. Nëse shkohet me këtë frymë, me këtë klim në zgjedhje, unë mendoj që tani që të djelen zgjedhjet të hënën opozita do të jetë në protest, sepse do akuzoj majorancën që i ja vodhi zgjedhjet, sepse u përdor infrastruktura, sepse u përdor kjo, sepse pavarësisht numrit mandatave që mund marr. Unë them që nëse fiton padyshim që nuk do protestoj. Por nisur nga situata aktuale, unë e shikoj të disfavorizuar opozitën dhe përpasoj e shikoj edhe në rrugë sërish. Ndaj për të krijuar frymën e besimit në mënyrë që të bën zgjedhje të dielën, të hënë ndalë rezultatit, martën secili shkojnë punën e vet, siç ndodh jo më lart, po siç ndodh edhe në Kosovë dhe në Maqedoni pa shkuar në Europën perëndimore, unë besoj që do jetë nevojshme krijimi mekanizmave që e ofrojnë këtë lloj qetësie për të shmangur odiset dhe historit, sepse ne shpenzojmë shumë kohë dhe energji duke u marrë një vit për para zgjedhjeve bëjmë fushat, një vit pas zgjedhjeve kemi kundërshtimin e rezultatit. A që më të përshë një vit i tilë si aji që më 15 orë në duhet që të ulemi me Bashkimin Evropian në Trujezë. Nuk gjejmë dot një konsensus, po e quaj konsensus kombëtar për integrimi, që të paktën deri në 2030-ën të mbyllim këto sherrat e vogla të brendshme dhe të merremi me gjëra më të mëdha që na duhen, që i duhet popullit. Ka patur idera, projekte, përpjekje për të thënë që të bëjmë një marrëveshje për integrimin, të qetësojmë etj. Etj., por sërish ngren krye mos marrëveshjet politike ku opozita pretendon të drejtën e saj, majoranca në të drejtën e saj dhe sërish shkohet tek përplasja e dyreve dhe tek rruga. Ajo që mbetet ende pa u zgjidhur është respektimi institucioneve. Sepse në fund unë mendoj që nuk duhet jetë thjesht vullneti politik. Sepse ne për çdo gjë mendojmë që do duhet jetë vullneti politik, do duhet pyetën parti, do duhet të jenë ato të përgjeshme, por janë institucionet që do duhet respektohen. Ka apo s'ka vullnet politik, do duhet funksionojnë institucionet, do duhet respektohen institucionet. Ndaj dhe një nga kërkesat kryesore edhe të monitoruzve europian në kuadër të negociatave është respektimi i kushtetueshmërisë së institucioneve, duke filluar nga gjykata kushtetuese, duke shkuar tek gjykata e nivelit më të ulët. Pra, e ka provokuar në farë mënyrë edhe shumica duke e çuar në Venecia, duke... Pa dyshim, i është hedhur benzin gradualisht këti zjarri që po zjenë sot, pavarësisht situatën të cilën do të opozita, problemeve të saj, problemeve me leadershipin, pozicionin e leadershipin, raport me drejtësin, raport me faktorin dhe kontakte. Të qita janë? Ja pa mundëson në i farë mënyre udhën drejtë pushtetit, majoranca e ka ushqyer këtë situatë me gjëra, me veprime, vendime, lëvizje politike që mendoj që kanë qenë të panevojshme dhe mund të kishin hequr goxha tulla këtij sherrit madh, këtij murit madh që është krijuar. Mos respektimi i vendimit gjykatës kushtetuese për çështjen e mandatit të deputetes Olta Xhaçka apo lëvizje të tjera mund të ishin shmangur pa ndaj kosto të madhe politike për socialistët, por që do kishin hequr goxha argumenta nga... Do kishin shfryr. Do kishin shfryr situatën duke krijuar edhe një klim tjetër, marrëdhënie tjetër edhe me ndërkombëtarët, pasi në fund kanë qenë gjithë ambasadat që kanë kundërshtuar dhe kontestuar sjelljen e parlamentit në raport me gjykatën kushtetuese. Sot Kikia, unë falenderoj që ishe me mua sot. Kënaqësi, faleminderit. Ishte me Ndor Kikia, ishte Ekspres, edhe për ditën e sot me ju le takim nesër në të njëjtën orë. Bashkë miru takofshim.